Liderët e Bashkimit Evropian po shkojnë të ndarë në samitin e Brukselit që do të diskutojë për fatin e monedhës së përbashkët euro dhe për rrugën e duhur që duhet ndjekur për daljen nga kriza. Në prag të samitit, kancelaria gjermane Angela Merkel zhvilloi 2 orë bisedime me presidentin francez Hollande në Paris. Dy liderët kanë qëndrime të kundërta pasi Gjermania kundërshton bashkimin e borxhit, ndërsa Franca këmbgul se eurozona ka nevojë për më shumë integrim. Merkel paralajmëroi se nuk ka ndonjë formulë magjike për zgjidhjen e krizës. Duke ditur pritshmëritë dhe shpresat për samitin, po përsëris ato që nuk mund të thuhet shpesh, nuk ka zgjidhje të shpejtë dhe të thjeshtë që kriza e borxheve të kapërcehet menjëherë. Merkel u largua drejt Brukselit pa bërë deklarata të tjera, por tha se progresi për një plan për rritjen ekonomike është bërë dhe shpreson që liderët europian të miratojnë paketën e ndihmave prej 130 miliardë eurosh. Merkel është shprehur se nuk do të mbështesë eurobondet pasi ato janë të gabuara dhe kundërproduktive, ndërsa presidenti francez Hollande i ka formuluar propozimet e tij në një dokument, planin për rritjen, ndërsa ka intensifikuar takimet me presidentin e Bankës Qendrore Europiane Mario Draghi, guvernatorin e Bankës Qendrore Franceze dhe ministrin francez të financave. Hollande beson se eurobondet duhet të jenë prioritet në eurozonë për të ndihmuar vende si Italia dhe Spanja që të ulin kostot e huave. Analistët parashikojnë se kostot e huave për këto vende gjithsesi do të mbesin të larta dhe situata financiare në eurozonë do të jetë e tendosur për një kohë të gjatë.